Ty e di e guën me që ta. Tepër ke nxit. Qysh jetonik? Mirë. Qysh po trajton jeta? Jeta po më trajton sikur bokserin në raundin e 12. Okej, ko gja vështirë po t'ingëllon. Jo, mirë, se jam të fitue. Okej. Arsyeja pse të kom thirrë sot është me fol mbi të qenurit nan edhe me u merr me art në të njëjtën kohë sa është e vështirë. Kur qeqe. Kur qësh me njerë janë isa më bu serioze dhe me të hep një përgjigje ashtu po shiqo. Kur ti e shumë i përqëndruar në atë se. Po për një me kur e den qa don prej jetës, je i gatshëm me najtë në kom edhe në raundin e 12. Kështu që normalisht që është shumë e vështirë, ma mërmenja që është e vështirë edhe për ata në Hollywood, edhe për ata në Francë, edhe për ata në Angli, edhe në Poloni, edhe gjithë ka. Për arsye se vetë natyra e profesionit tonë është qasësoj e danë, që nuk e ki qysh. Për shembull, që po thojnë që one po punoj në bankë, shkoj qoj fmit në shtatë, në kopsht, në 8 vizat tona në punë, në 4 e krym punën, 4:20 max jam të tjera kopshtit i marrë edhe. Dhe me thonë është, ndërsa ti e dinë se qysh është ka një orari provave, i gjirimeve që gjithmonë ndryshon, manej që ti e dinë që edhe na jena të uritur për punë, edhe kur gjithë që ka të vjen nuk thojna jo. Edhe pse prej kur janë fmit, normalisht nuk ka dashur shumë saneve me thonë jo. Nuk ma mërmenja që Ermali pajtohet me këtë vendim tave. Sa i thot krejt saneve po je ka ju thu. Po gjithsesi, mendoj që është shumë e rëndësishme me pas familjen edhe rrethin që të mbështet. Unë jam shumë falemnderuese, e kom thonë disa herë që familja e Ermalit, kryesisht nona e Ermalit edhe motra e Ermalit, kujdesen tepër shumë për të dy fëmijët edhe i kam kështu tepër krah të fortë. Super. Da. A mendojnë që kishe mujt pa për krajnë të në? A mendojnë që Po, kishe mujt absolutisht, si nanë vetë ushqyse, për shembull? Absolutisht po e donë çka është kjo pyetja. Unë e kisha mujt në Sahar me të dy fëmijët e mi. E kisha gjetë një zgjidhje. Po normalisht që të bëhet më e lehtë. Normalisht që të bëhet më e lehtë se i shoh kolegat që gjithmonë kanë vështirësi ku me lunch, me bo. Edhe kam nështë për mua është më e lehtë ata shpirtnisht se kur i lote nana e Ermalit, ti qysh e di që i kom lënë me një vend super sigur. E të kisha marrë naj dado ose naj kujtestare, kisha lujt. Do me thënë ish dash me bu krejt shtëpinë me kamera, edhe kamerave nuk i kisha besue. Se jam tepër protective për fëmijët e mi, jam tepër, shumë thënë, tepër mbrojtëse. Unë jam vetë që ashtu edhe shumë isha tut, që kjo të qykysen në faktën tut për me kriju familjen të ardhmen. Menoj që s'ko me lion as me shku në shkollë, edhe diqysh më shkon pak vetja nerva drejt me të kallëzu. Se di, unë ka njerë i kam do kufi për do sane shumë të çuditshme. Se kështu për shembull fëmijët e mi rrëzohen, unë as nuk shkoj mi kap, as ja bëj çu, ai e vra, okay, ja po dhëm, po, okay. Të dhëm pak të men, mas një kohë, ç'është është procesi i shërimit. Edhe i lo shumë me provu bile tepër më kritikojnë, se më thojnë, disa njerëz thojnë, sa shumë hjekje do një ka me këta fëmijë se tepër i ka gjallë, disa njerëz thojnë i ke mësu vetëm mrapsht. Po me një farë mënyre unë procesin e rritjes tyne dhe qysh ata dojnë me kape me provu gjithë shka, e kom qujt eksplorim, edhe unë nuk du mi ndalu kurgja përveç saneve që janë të rrezikshme për ata. Po ka njerë do sane që do njerëz mundën mi konsideru të rrezikshme, unë nuk i konsideroj. Për shembull, climbing. Unë i lo fëmijët me climb, dreu i ka 4 vjetë edhe ai gjithkon ka të rritët. Edhe e lo se ti qysh është nevoj, edhe unë e kom pas nevoj edhe më duket që gjithë jam rrëzu prej pemëve që shto të më thonë mos e bane, unë e të mos pas kështu full besim të vetja. E dreu nuk është rrëzu asnjëherë. Po mënoj, normal që është rrëzu, ama jo musa ka tu si unë, për shembull që thesha dure, kame, klavikulla, eksesanesh. E di qatë ndjenjën e paratis. Po, që nuk beson plotësisht, edhe pse ti beson, se ti nuk ishe hyp pa besu, po jo plotësisht, se të ka thonë dikush, hajde mori vina pak qëta qoja. E me dash fëmijët e to nesër mas nesër mu merë me aktrim? Absolutisht po, pse jo. Ajo kishe hap rrugën edhe ajo kishe... Po, natyrisht kuptova që po.
Nëse jo, unë e kosh si non, me i mbështet. Nuk I kishe nalë, do me thonë? Jo. As nuk I kishe dekuraju? Jo. Pse? Unë e knaqna, nuk është asnjë punë tjetër që e kisha bo ma shumë se aktrimin. Nana jam thot, ju shkoni aty luni tezësh. Edhe it's kinda true. E qka ka ndru prej para se me pas fëmijë dhe masi që ki fëmijë? Në profesion, po pyes. Unë kam ndru. Po? Po, unë kam ndru. Unë... Ati nuk, kur I lexon do memes kështu edhe që thojnë, nuk ki fëmi, qëfar gajlësh kite? Qysh ki probleme me gjomë? Më falë. Kështu që nuk mundesh me kuptu si proces se çka ndodh, veç e di që tash është një farë jo rehatie, se di që shme ta spiku, është një jo rehati, nuk jeti kur ma që është të qelë, që shikon të në herë. Mungon që I sen? Po, më ka mungu shumë edhe procesi transformimit, prej një donike crazy, wild, e lirë, te një donik që duhet, se me thonë është përgjecë për jetën e një krijese, fillimisht drejon më ndekët e jerëzin, u konë shumë I vështirë për mua dhe e kam përjetu tepër rënë. Edhe I kuptoj ka njerë, edhe një do njerës për shambull që ma kanë sfigu procesin sikur për mu gjithë qka ka ndru edhe se me thonë jeta jam ka marrë kuptim kur unë I kom bo fëmit. I kuptoj se dyqysh për një me fëmija janë një plotësim tepër I madh I jetës, po unë për veti jeta jam ka pas meaning edhe pa ta. Edhe kur janë ardhur ata tash janë bu paralelisht dy kuptime shumë të rëndësishme të jetës. Edhe për me u bu bashkë që ato rrugë u konë shumë proces I vështirë. Edhe e kom përjetu shumë rënë, të më thënë, me psikologa me kësizanëve, se të një shqiptar tje ka 4 anë. Po shumë rënë e kom përjetu. Edhe vazhdojnë procesit, të më thënë. Po ka njerë thëmë, okej, tash nuk është veç një rrugë, tash unë eci si kur një njeri në 2 rrugë, ashtu. Po. Muj me kanë edhe një aktor, edhe një nanë, edhe it's fine. E me u detyru për shambull me hek dorë për aktrimit? Pse, kush më detyron? Po që po thamë? Po kush është ai personi? Po dhe rrethanat e caktume, mundën... Rrethana, kush po mi caktan mua? Do me thonë s'ka shans. Ka shans, ka. Po jo fëmit. Jo fëmit. Ata ndoshta një jetë ma e mirë për ta dhe me ta, më kish detyru me hek dorë për aktrimit, po për momentin, I'm paid good. I have everything I want, kështu që... Qka ga bojnë ana Donikën rritjen e fëmijëve si popull po flasë? Qka nuk ga bojna? Një shoqe ka lindë në ndërkohë dhe shumë e shqetësume me fëmijën e vogël, ku nuk po diu na jam të bukta, thash, o zamër, thash më së shqetëso për shpirt e jetu bo sa në të mirë, thash se gabem jetu I bo. Se prita. Se, adin me një farë mënyre normalisht që kena me bo gabime, edhe kuptohet që kena me bo gabime, se djali jam që tash I ka 4 vjet, unë I kam s'ka lidhja, 23. Edhe kur të rritët taj edhe të është me një farë moshe të rinis para me ndosa shumë ka me shku koha për para, edhe normalisht që mënyra që shënaj kena rritë ata ka me kanë demode, apo kuptan që du me thonë, edhe prente mija me bindun që e kanë bo më të mirën për mu, po mënyra që ata na kanë rritë neve, tash është demode. Unë personalisht mundohna me krejt qenjën teme, me pas një positive parenting. Edhe fëmijët e me janë fëmijë shumë që me thonë folin për veten. Nuk mund është për shembull, nuk mund të fëmijët ta marr dikush me thonë ulu çatë edhe ai me bo çat san. Nuk e bojnë, sepse janë të edukuar në çat mënyrë që ato janë individa. Jam betu kur jam bo non, edhe para se mu bo non, se e kum di gjithmonë që kam mu bo non, se e kum dash, që atësani kum dash te për fëmijët edhe diqysh why not, pse jo, pse mos me vazhdu dënaja jam. Komendu gjithë që kur njetë, unë nuk kam I bërtit, mi re, heq se heq, do me thënë zbot, laf. Po në ndërkohë në proces, e kupton që do sa në ndryshojnë, jo për shkak që ti nuk donë me apliku qatë stil, po për shkak që vinë shprehje traumat e tua, që zvoni e lexova, për shembull drejve ka marrë një shprehi, bën
edhe mu tepër më shkon nerva. Do më thonë, tepër ashtu, qenja jam e buhet zica. Edhe unë bëj që reagim jam. Drenoni, të lutem, a mundesh mos me buq ashtu, se po më shkon shumë nerva? Edhe aj, okej. Edhe une, o dre, noni, apo më kuptojnë që ti mu po më shkon nerva, po tash që ka bëj une në momentin kur une du me dalë prej kontrolës, ja bëj, okej, unë jam pe vrej vetën edhe organizmin tem, që jam të u bësh shumë nervoz, edhe une po kam nevoj për një time out. Nuk e qoj atën time out, po e qoj vetën time out. Ja bëj unë po dalë në balkon, po qetësona pak, pi marr do frimarje, edhe shihemi ma vonë. Edhe it works, funksionan, më falë. Funksionan për arsye se ti del jashtë, qetësohesh edhe kthehesh në njëri tjetër. Ndërsa nëse e konsideron që situata është emergjente me u zgjidh, për shembull, o mu nalaj, mos me bëj ashtu. O s'ka, ajo shkon veç tu gradu dhe ti shkon tu boj nervoz. Ka pas raste kur edhe jam boj nervoz dhe i kom bërtit, i kom fol me zot nalt. Po unë e kom vrejt, për fëmijën tem funksionon që ashtu. E kom vrejt që kur unë i bërtas atina, eskalon situata. Për momentin, si me thonë, qetësot, se sigurisht ai friksot për mirë, se para mendon një njëri tepër i madh, llogaritë ti tash një njëri që është çkaq më i madh se ti, me këshir për që ti kanë vështrimi, me të bërtit edhe me të kërcnu, që është zhenite. Edhe natyrisht që ai friksohet edhe thot, okej, nuk po e bëj çatsan për momentin. Po mandej mas qasaj, përsëritën sjellje negative vazhdimisht. Edhe mu merr kohë tash për me si me thonë, me shëru qatë bërtimin që e bona një kohë gjatë. Çka bëj gjithmonë është që kur i bërtas, gjithmonë i kërkoj falje, edhe i them që nuk është faji ti që unë po bërtas. Është faji ti, për shembull fajin e caktuar çka e ka bo, është faji ti, po nuk është faji ti pse unë po bërtas. Se unë duhet me bo. Natyrisht edhe këto bërtima, ato nuk e kom ditë që për shembull ekzistojnë këto postpartum depresioni, pas lindjes, krejt ato streset, a kam ja dal, a nuk kam ja dal, mandej konfliktet me partnerit edhe marrja e përgjegjësive që duket që kur s'po bën mjaftueshëm edhe pse partneri jam bën tepër shumë. Edhe gjithë më thotë, unë e bëj tepër shumë, kërkosh nuk kërsiona. Edhe ai bën tepër shumë. Po me në krahasim me çka bojnë ana gratë tonë. Është 30 me 70. Pak edhe qefi kështë të gabo, 30 me 70. 30 me 70 është. Ama nuk është 50-50. Nuk mundet me konë korë. Qështë e bisedum që me një farë mënyre unë e di që natyra i kalon nanat me konë që ato dhënëset e ngrohtësisë edhe gjinit e krejt seneve. Edhe është seni ma natural që me ndodhë qaj sen, po nuk jetojnë anan diqka naturale. Që kjo tavolin nuk është as pak naturale. Që kjo qaj që na vjen me shlepera, me kamiona, nuk është natural. A janë këto? Këto janë, okej, këto kanë. Këto kamera, kë emision, nuk ka të bëj kurrë me naturalitetin edhe me qenjen tonë në natyrë. Na nuk jena ma gjahtar e as njerëz të bifshës. Na bojna punë që me një farë mënyre nuk kanë bëjnë kurrë me naturalitetin ma. Jetojna në për betona, kjo është diçka që na e kena kriju, që ka ardhur si nevojë e njerëzve për mu naltësu. Ka ardhur me... Ka për më që ato që natyra e kalon, për derisa si jena kur gjë naturale të përdojë. Po. Kështu që nëse nuk jena kur gjë naturale, me një farë mënyre i bjen që edhe unë e bëj gjah. Se edhe unë e punoj, edhe marr pare, i shkoj, si me thënë, peshqet, ose çka kanë gjujt drerë, jo drerët, jo. Dreo. Jo. Edhe unë dalë bëj gjah, kështu që me një farë mënyrë edhe qajo ngrohtësi. Unë ja u jepi fëmijëve të me ngrohtësin. Do më thënë, ide nuk e ki, unë besoj që e bojmë plot nana, po unë e kam një kohë kur luj me ta. Literalisht na për çdo ditë e kena një kohë që lujna. 10 minuta, 20 minuta, kur i kam ditën që e di që s'ka me bo kur gjë, ka njerë 1 orë, 2 orë luj me ta, me kere, hajde po bom, kështë po shkojna, kështë edhe du me i pa në qatë proces që shriten, edhe normal që ju jepi ngrohtësi edhe munona gjithë qka me bu për ta, po unë kam nevojë edhe për qatë jetën tem personale, me qata që ka ardhë, si me thonë,
me politikat, me artin, me shkencat shoqënore, që unë du me pas një jetë shoqënore. Se nuk jena na ma vesh të qaja natyralja e dana, po kuptan, me u qiftëzu, me u shumu, edhe me gjithë diçka me hangre, me mbjetu. Na bojna sene që na knaqen dy gjysh shpirtin. Edhe unë jem pjesë e qëtit cikli. Shumë më të sofistikume se sa natyrale. Kështu që me një farë forme normal që pres për i parterit tam më mbështet. Edhe e ban, of course që e ban. Që po thu që i kërkon falje fëmijës tonë që po bërtet. Do me thonë në një farë forme ti fëmijët e tonë nuk i trajton si fëmijë, i trajton si tritun. Absolutisht po. A mendon që është praktika e duhur? Sen që nuk ndodhë Kosovë, po të kallëzoj, okej, ti pe bëjshe që të sen, mirë po 90% të nanave nuk e ushtrojnë këtë praktikë. A mendoj që është praktika e duhur? Mendoj që mos u brengasa jetë e bo mirë, se ka be me ki. Kështu që absolutisht që jam të i bo në galimet i mjasë dhe këtë prindrimin pozitiv që e praktikoj, une nuk mujën si mbas librit se cilin nën me apliku, se të tregova ka njerë ti e stresu me e kini ditë ngarkume, ka njerë ti esh nuk është koha për shumë që atë lojën që ta përmena, ka njerë unë jam prova prej 8-ve në mëngjes deri 10 natës edhe se shoh heq. Ati natyrisht i mungoj, kur ka lindë fëmiu i dytë, ai ka hi tepër në tripa që kërkush mu nuk më dënë, unë jem shumë i vetë mu. Edhe normalisht që ti nuk mund është të në kohën me konë i atë, që më thoni, lidhën me fëmin tënë edhe me pas një bashkëbisedim aktiv të në kohën. Nështë edhe nuk ishe dashtë bre gjatë këtë kohë, se ishë bua dhe shumë i varën prej teje. Qëta që kom kuptu një diqka, se unë kam qef të në kohën me konë engage me ta. Edhe qëta që kom kuptu që ka njerë më nishë mi thonë, qështu. E unë me njerë, a peshe që të damper, unë e pesha, që kuj ka rotat, po me njëherë du me u involvu, është pak e ladhshme e danë seriosisht. Po diqysh nëse jo për fëmijën tanë, për kanë, ka njëherë na du me mu bua ashtu people pleaser, që thojnë mi shërby mi knaq njerëzit. Edhe ka njëherë e gjej vetën të i knaq do njerëz për do arsyet kota, edhe thëmë pse jo fëmijën tanë, po du bre me lazru krejt me qme. Një shku nerva njerës. Shumë pëlqen që kjo praktike jotja, edhe ko me marrë mësim ma vonë të këqyri qysh po del djali, based on that, ko me dit a me ushtrut njëtën praktikë në fëmijët e mi. Përdu që tash jo që është djali jam veç shumë është inteligent. Jo, po nëse qasë është qashtu me arsye gjithmonë, edhe mi kallëzu kur mës me rejt, kur mës me trajtu si fëmijë, me trajtu si madh, mi pasi valide emocionet e ti. Për shembull tash e prej mosh është 3 vjeqare ka fillu me ju kriju kjo shprehi, po tash është kogja e shprejna që gënjen. Është të krejt fëmijët. Edhe është diçka që është të e bo, edhe unë me synë to, më thotë, jo, unë nuk e bona, ose unë nuk e mora. Edhe ka njerë i bën dë gjona që unë nuk e shoh, edhe nuk muj me e dit. A e ka bo, a nuk e ka bo. Edhe ujna dhe i thamë, drejt, tregojmë drejt, a e ke bo, a nuk e ke bo. Edhe i më thotë, jo. Edhe ja bëj, ti kur nuk jenë të lashe me nanën nëse ma thotë vërtetën. Ti vesh nëse më gënjen mu jenë të lashe me mu. Edhe nëse ti më gënjen mu e jenë në problem, nana nuk mundet me të ndimu. Vesh nëse ma tregon të vërtetën mu e me të ndimu. Edhe tani më tregon që ka bo edhe më tregon edhe do kështu aneks probleme. Po e kom derë dhe atë pastin e thamë aty edhe brusha ti kom shti. Mi ka zonë edhe do krejtë më tregon. Edhe normalisht që nuk ja bëjt madhe. Po i thamë, hajde shkojna bashk. Edhe i tregoj qka ka bo, apo kuptan? Veç me pa. Me bod vedeshëm. Me bod vedeshëm, ja bëj që pastën, e ke harqu krejt. Nesër na nuk kena, du të me shku me ble, që këto e ke ndot, këto e ke bo kështu, këto e ke bo kështu. Edhe jam 100% e bindun se jam të e provu, që kur jam konsistente në kritik, po jo, dhe me thanë, e ndjej, e vrej, që në momentin e parë, kur unë e bona nërvaz, dhe me thanë, nuk ka nevoj as me ngrit zonin. Edhe qështu me thanë, të re, pse nëni? Që a e kom zonin e ngritën? A e ndjen qëtë energji. Edhe a e nuk të ngan, dhe me thanë, komplet hup. Së të ngan, as nuk dënë me bashkëpunu me ty, as kusha. E kur jeti e qetë, a i bashkëpunan me ty. Me mu, këtë rast. Të me thonë për njerës që dojnë me qenë aktore dhe me kriju familjet një të në kohë, që është përspjegon ti, nuk është me vështira në botë? Jo, nuk është me, kur gjë nuk është e vështirë nëse danë me bo e danë. Asni andër nuk është bolle madhe nëse je i guximshëm me andru. Edhe
Normalisht që na nëse ankohemi edhe thojnë, mu nuk më kuptan kërkosh, edhe unë e kam shumë vështirë, kërkosh nuk për den, që ashtu mujna veç me ngec me një vend edhe mos me përparu. Po në mundona që gjithmonë mas pari me qenë falimderuse ndaj sanave që i kam, edhe me i vlerësu, edhe natyrisht që me planifiku, se planifikimi është një pjesë shumë e rëndësishme për shkak të orareve e den. Edhe normalisht që të vynë një mbështetje prej partnerit fillimisht. Nëse partneri nuk është mbështetës, sidomos është një shoqëni patriarkale, se unë jem unë. Edhe unë me një farë mënyrë luftoj, nuk është që kam nevoj me luftu shumë me ermalin për gjanat që du me i marë, po foli me ta dhe e nivelizoj, me thonë që qështu unë po kam nevoj edhe është vlerësimi jam që unë qështu po du me bo. Edhe normalisht që nuk është në dorën e tina më vendos për gjanat e mija, po më mbështet, është dorën e tina për më mbështet edhe aje bën këtë sen. E me një shoqëni patriarkale, më merr mendja që është shumë e vështirë me punu në gruja, çka do qoftë, jo vetëm aktore. Se me një farë mënyrë ti mas lindjes edhe je me një mund që ti don veç me najt me qatë fëmijë edhe nuk don me bo kur gja. Edhe me ardhë dikush tjetër me ta thonë, mos bën kur gja, tani ti thu, okej, unë e përri. Edhe tani buon 7-8 vjetë që s'ke punu, tani thu, hajt le, shkoj. Qështo, po jo nuk është e vështirë, ne dim duam dhe ja dalim. Faleminderit shumë që më ke thirrur. Faleminderit ty, gëzuar. Hajde ex. Do me thonë, ti kur si ka lexu letrat, apo? This is your first reading? Yes. Okay. Unë tash të kallëzoj që funksionon kjo. Unë punoj me energjin, okay? Do me thonë, kretë letrat që kemi zgjedh është se një farë analysis from your current energy, okay? Energjia jote momentalisht ç'është është, tani kena të kalumen, çfarë energjia e kalume ta ka kriju situatën tash që je, tani ta kena vedijen, çka din që tash, çka je të kuptu, çka je të mundu me paraqit jashtë, çka kine në vedijen tënde, what blockages hinder you to get the desired reality, tani kena your future potential, ama është veç potenciali se nesër mas nesër ti kur ta ndryshon energjinë tënde mundet me të dalë krejt ndryshe, do me thonë, don't get too caught up into what your cards will be saying. Tani kena ashtu edhe një card për shka me ba, shka mos me ba, to use that future potential for you, to get the lesson, what is the hidden lesson from your current situation, edhe paka shumë muna me këshyre edhe shka ka ndodh, shka s'ka ndodh, shka po ki qefti me ba, shka duesh me ba, shka duesh me lan, shka mos me ba ma. Edhe që tash është si një picture of your current energy, okay? Edhe që jam të folë të në konë për energjin, për mua shumë e rëndësishme ti mu konektu me kartat, do me thonë, merri qëto kartat qëto drejt, se mbrapsht ndryshohet krejt kuptimi. I merë drejt edhe që ti në zemër, okay? Se këtu e ki your heart chakra, po, edhe nëse sa është cringe për ty, më qeli sytë. Now, visualize your current situation. Think about everything that comes up to your mind. Welcome every memory, every thought. And if you got certain questions, visualize them and try to put all the energy into the cards. And when you feel ready, then you're going to shuffle the cards. Okay. Para I shuffle them, veç kështu i përzi? Po, nëse ki shumë vështirë, s'ki nevojë edhe shumë i përzi, që shpo mundësh. Okay, e tash ti kemi zgjedh sa kartat ki qef, okay? Veç mos me të pru tash 20-30 karta, ama sa që po ta ndjen your intuition, okay? You can't choose the wrong card. Okay, a mi qel, Jo mi qel, a din kështu, veç mi zgjedh? Po, zgjedhi sa të ki qef. Okay, randomly? Randomly. Okay. Okay, tash na vynë edhe dy karta me shka me ba, shka mos me ba. Tash prap I merr kartat, e tash kur ta zgjedh një kartë veç pyet vetëm, is this what I should do or is this what I shouldn't do? Okay, ja duna me po? Jo. Okay. Veç listen to your gut feeling. Okay, qëta duna me ba? Me bo? Okay. Qëta duna? Okay.
these two cards represent your past and the reason why you are in this current situation. And for that we have the Seven of Cups and the Knight of Pentacles. Ti spiegoj ma vonë, okay? Then for your current situation, për vedi tënde, we have the Page of Cups and the Knight of Pentacles. And then in your subconscious brain, we have the Nine of Wands, which really needs to be released. This want to come out to the surface, this want to come into your conscious brain. And then for your future potential, we have the Knight of Cups and the Queen of Swords. Për karta shka me bon, shka mos me bon, kjo është çërshia mbi torte, we're going to talk about it later, okay? So we're going to start off with your first card, which is very interesting because you have the Seven of Cups. The numerological number 7 is all about totality. You know, 7 shtadit I ka java, 7 nivellet e parajsjes, 7 chakra që I ka njeri, you know? So it's all about this big picture thinking. But the cups represent the element of water. It's all about your emotions, going deep, and your soul. And the Seven of Cups in general talks about illusions. What I see here is that, first of all, this is your first card. Kështu që kjo fol nashta për 7 muaj të fundit, ose 7 vjet të fundit nashta, ama kret, like your past for you was all like a delusion. You were like, okay, my emotions, they fooled me in a hard way somehow. What I see here is you had a lot of dreams. Maybe because this is a love card and this is a love card, maybe you were like, you've been hurt very, very bad by lovers, past lovers, and you were like, okay, this person is so amazing, and tani t'ka dalë si dy ftyrësh, and this was so shocking to you, që ti u dash me pyet veten, are my emotions even real? Nashta I ke pas edhe një par fas që I ke përjetu numbness, and jo je ftoftë qysh se qatë shumë që t'kan prek në emocionet në pikat e dopta. This is what I feel here, and this is all about like questioning your choices, questioning the way you perceive the things. You were like asking yourself, am I so delusional? Is everything an illusion? You developed a lot of trust issues is what I see here. And also with the cups, because this deals with your emotions, you are a very, very emotional being, but the past made you close up. The past made you hide these emotions. And what I see here is very interesting because I feel like nobody really noticed that. So it was more a thing of, okay, you know what? I have a lot of emotions. Maybe I'm going to talk about it, but not 100% how I feel it. And that's why people didn't even notice that. And that made you even question, okay, what is real, what isn't real? Nobody can see through my mask. I need to do it all by myself. This is what I feel here from this card. And what is also interesting is that we also have the snake here. It's all about shedding old skin. I feel like you've did this change. You've changed, but you've changed with your emotions. Maybe you feel like, okay, maybe I will never experience a love that I felt once because this was like an illusion that needed to break down. Or maybe you feel like, okay, I miss my old naive self, you know, I wish I could still trust people the way I once did. But what I also feel here is that all of that needed to happen because what I see here is with the Knight of Wands that maybe you had a problem to express your anger. And this is something that made you question yourself because what I see here is you try to speak with your heart on your tongue. And this was people, years they can't catch kuptu. This is what I see here. And you always try to hide your anger. You were always like, you know what, I need to keep the harmony. I need to keep the peace. But what I see here with the Knight is a person that already stepped out of his comfort zone. Masit kanë ndodhur këtë çto senet e ti ja ke nis pak më ftohtë, ja ke nis nashta më bëha edhe më e eager. Ato çashtu e kanë like ma nervos, like mos më provoko, don't try me, being more like standing up for myself, speaking up for myself. This is what I see here because see, he got all this protection field, you know, you were trying to protect yourself. And the wands represent the element of fire. It's all about being impulsive, being adventurous, also being aggressive, passive aggressive. All of this fiery energy is what I'm sensing. But right now you're like so tired of fighting because you're like, okay, you know what? I tried my best and I stood up for myself, but right now I just want to chill, I just want to rest, I just want to love. I want to love life, I want to love myself, and I want to express the love that I got. Këtu në nënvëdien, apo shek kjo që ka fisonin krejt me lula. Edhe kjo këtu e ka krejt me lula, ma kjo është në vëdien tënde. Edhe këtu do më thonë dallimi që mundesh me pa është krejt që to kufi që ja ke lënë vetës. Këto duhesh mi lënë, to let them just
disappear, because you need to understand that these boundaries, they don't serve your true potential. Se këtu nalë që e ki yjen, apo kupton? This is like all the star potential. You actually have a very extrovert side within yourself that loves being surrounded with people, meeting new people, and somehow like having all these adventures. There's a very deep desire for adventure within you, but all these walls doesn't serve you. All these walls put lojnë to isolate yourself, to be more lonely, and to be more like, okay, no, I can't enjoy everything because in the next moment something drastic can happen, and the next moment somebody can break my heart, as they did here. And this was very, very hard, because this is all about these illusions. There were a lot of failed dreams, a lot of failed expectations also that you had, and this is very hurtful. I feel so sorry for you. And what I see here, Amma, is that you need to understand that it was never about you not being protected. It was all about you not knowing how to express your truth. Se që ajo të ka lëndu ma shumë ti. Mu kanë e sinqerit me vetin me kuptu që u dash mi thonë shumë do sene që s'ke mujt mi thonë. And all these walls doesn't make this truth finally go out, por që aty e ki prap se prap veç për veti. E tash kam të po këtu with the Knight of Pentacles. This is very interesting, because this horse somehow represents a unicorn. You are very, in a good way, you are very weird somehow. You have a very unique side. You are not this typical person that you see all over the street, but you have something that just draws in attention. And what I see also here is that maybe shumë klasike që jam të thonë këtë sen, ama nashta dhe je shumë indishme për syrin e keq, is what I see here, because you have this natural light that just shines and draws in people, and maybe also energy vampires, and then you feel like, okay, I don't know, when you go out you actually want to enjoy it, but when you are alone you feel like, oh, my energy is drained. I feel like, oh, everything was just a poor investment. But with the Knight of Pentacles, I see that your focus changed. You are more focusing now on your goals, on what you want to invest and how to bring in money, because the Pentacles deal about money, deal about business, and it represents the element of earth. It's all about being grounded again. It's not that you can't love anymore, it's just that you don't know how to express it, but this is not something that's lost. This is something që mundesh me mësu ka dale. Ama mos ja hub vetës që ndërkohë që ti dëqysh je largu prej njerëzve, je largu prej krejt situatave që nuk kanë lanë me hec për para, ti je mush mend për biznes, je mush mend për me ba pare, je mush mend për qëllimet edhe krejt sene që do mi arrit ti për të ardhmen. And this is very beautiful. Edhe paka shumë je marrë me veten me mënyrën që e ke kuptu you are so much more than what you've been in the past. You don't need to cry over your past self, because you are your past self, your current self, and in the future you're going to also be your future self, you know? There's so much, always more to it. It's never a loss. You have 3 nights here. Paka shumë nashta të do këtë kote funit kreci me përjetu deja vus. You feel like, okay, this is, yeah, the night on që kum kallzu që he's like he already stepped out of his comfort zone, and therefore do këtë kretë si njejt, ama edhe njejtën ko si ndryshe. That's why you are thinking about past situations somehow. And what I also see here with the Queen of Swords, the Queen is all about this feminine energy. The feminine energy is present in the here and now, but the Swords, kundërta, is dealing about the future, because it represents the element of air. It's all about this future potential, controlling the future, having anxiety towards the future. And whenever, what I see here is, whenever tipo munosh me bën hapën e parë, ose tipo munosh me shpreh veten, po munosh me kallzu të vërtetën tënde, that you maybe have feelings towards something, or it could be also only happiness, that you want to do something, or something is making you feel full of joy, and whenever you want to do that, you feel like, oh no, but then my future, I'm gonna get disappointed, and maybe, and all of these what if thoughts come up, and then you're closing up again. And this is your problem. Ka mos më bën është
don't think about endings, don't think about mos I bën senet me I not, don't think about okay, I should never do it again. Never and forever is the only thing you need to erase from your dictionary. Se këtu shka me ba, you have the page of swords, and the page is somebody who's stepping out of his comfort zone, prap with the swords, all this future potential. Edhe këtu është një njeri që munohet me gjetë vërtetën e vet. Do me thonë, you should think about what do I feel right now, what do I think right now, edhe me abo vetës pyetët, is it realistic, is it really something what I want, or is it just a trigger, and mu marrë ma shumë me mendimet e tua dhe jo minalë të nënvedia jote. Kështu që shprehet vërtetën tënde edhe lejoje veten mu ndryshu. This is something what I feel. Se ja ke kallzut vetës që mu ish mu ndryshu, edhe prap mu nësh mu ndryshu. Sa her duhesh, kur t'ki qef. Mos ja bo vetës që unë tash që jam finished. You're never finished, përdej sa je gjallë.